Të një në se një gurvenator ka dal në pazar një dit, i ka vesh petkat e trektarve, a guvernator, I ka vesh teshat e trektarve dhe ka dal në trek dhe hecen dhe shikon lokalet paracitet si kur një trektar donë me blejt diçka. Duke hec në qarshi, e shen një duqan i vjetër, plot, plot pluhun. Dhe shë nuk ka artikull që mund t'ja vje dhe apo t'ja mbush mendje një mushteris t'jet bleje. Për shëmim një duqan i ka njëzet artikullu. Abe ka me t'a vje dhe synin si dë njën i pjatir artikullu. Kur ka shumë, të dënjoni pa u dashuru ti s'ka qare. A më në kërke dy parë, dy orëne ke, këshira këshirat kërë e zbojnë ka s'njonë, jenë hecë. A i këshirat thët, nuk pas ka morë, ki qëfanë duqoni pas ka kim. Thuaj thët se ishte shprazët krejtë. Tha ishte një burë plak, i moshuar, i hungjër në karike e vetë, thuaj se sashtë ishte shkatruar. Tha dhe shikon në të e lokalit, nuk shepër vetë se dilohajat, që i thëjmë ne, apo dy rama, i kishë mlu, tha pluni. Thua e zëtë sushiftë të që ka në ta? Tha u afrua guvernatorin nga këti plakit dhe i thatë, e përshëndet me salam dhe ja këthen më bukur dhe më mirë plakim. Tha po ishte vendi i qetë, nuk i zhurë. Plak i tha rik i rahachëm dhe as stres, as se po i hitë mushtëri, as hithë tha se kishë dertin. Dhe e veti guvernatori dhe i tha, Tha hina në pazar, tha që të blejt diçka. Qka ki e ti, tha për të Tha ki ju për shumë qitë, shumë kadale, Tha mirë se ke arë, tha ki shumë sene, tha në për të shetë. Tha që shumë sene, kur gjonë të qanë. Tha po një sen të kena problem se artiklit tonë, tha janë shumë shtrejnë, kushtojnë shumë, shumë pare tha edhe hishtë tha nuk ishtë në nftyrën e plakit, asë një shenë që bënë hajgara apo do të jenë ma betë. Serios? Tha filloj të bustjeshe guvernatori dhe tha, tha i e serios shka e të folë apo? Tha shumë jam serios në që e thamë. Tha artikullit e mi tha me pare tha është pak zorë tha mi blejtë. Tha kurse këto që kanë na për pazar, ka sa doin i bleni, me 2 dirham, me 3 dirham, me 5 dirham, me dinar. Tha ti bleni shumë shpejt. U çudit guvernatori prej fjalëve që kanë dëgjuar prej plakit, ai plot me bingje po fol plaki. Filloi tha guvernatori të shikon murnat. Ska, vesh di di mama. Dhe ju afru njënit prej ramave dhe e pa që e kishë mbush plot pluni dhe e fshini pak, ja hoqë plumni dhe e shikoj. Tha, a bëndë të të vezbe, qëka jetë të shiti? Tha, unë e shesta urëci plaki. Unë shesta urtësi. Tha, kam shitë shumë për e tyre dhe shumë njërëzi kam pas dobi për e tyre. Tha, s'kan betë të unë e veç të dhije qëka i shëvarët. Qera ti kam shitë. Veç të dhije, njënën të me këpër e tyre, mu shtë zgjedi, si lënda. Tha, kje fitim për kësaj të rektije, tha, shumë fitoj, tha une. Tha, shumë, po, u bustje shprap, guvernatori dhe që ditë e qëfar. Tha, sa kushton kjo? Tha, kjo kushton, tha, 10.000 denar. Tha, sa? Që kjo, tha, po, 10.000 denar. Për e këshirë plunën për jafshin, dhe për e shëa ati shkruen, me para se të veprojshë. Mendo, para se të bësh diqka. Unë dalë, unë dalë këj guvernatori po kujtojnë në këtë fjalë. Dhe i thatë, sa po ma le qmimin e fundit? Tha unë nëherë fola. Dhe të mi. Tha nëherë fola dhe ma shumë ti nuk du me fol. Ki po i thot sa, kipo i thot jo, dhe të U kri ki ma betë, thot nimi. Zbon ma betë plakis, levizit pikarikës. Dimi, Slevizet për... 3.000, plak i ish nuk së këllëdisat. 4.000, 5.000, 6.000, 7.000, 8.000, 9.000. Plak i thot, qatë fjallë që i kam folu, ne së në shmim. Unë kam një shmim, si, dush, mjere, si dush, kjubon, të dush mire, si të dush lejne. Edhe kjo bandë, guvernatorë, kërse për delë për të gjojnë, se dhe një e mushtëria ku që që do me dalë, a be, ajtë se për ja bëjmë dyqish, as ti, as une, për im shëmë gjys. A ba, pritë i thotë këtheu, pritë se për i lutë, për i lutë, dhe u shëtit në përqarëshi. Por guvernatori, me njetin se tham me petka trektarve, ka dalë në qarëshi me qëllim që e ta banë një punë që si ka hije këtaj. A mund të shku të bojë që atë punë që si ka hije, ju kujtuat që e ledzoj a i tje para se të vëprojsh me nda. Mos shpejta, unë dalë. Tha për një me kjo të rruj autoritetin, u këthi të plakë. Tha plak, apo ma bon gati që qatë fjallën, qatë ramin që e peshit që qatë urcin, thot pa, thot shmimi, qaj të shmim, që e të jabë dhe të midërhen, dinar. Ja pagun plakit, e merë guvernatori dhe të dorë, thot prit pak, thot ta kam shqit ket me kusht, ndohle shë e guvernatori, edhe po ma shet, edhe po më kusht zan, thot me kusht, qfar kusht i zotri ti gërkon, thot këtë fjalë ta shkruajsh në çdo vend në shtëpinë tënde, derisa në nëntesha në tuaja. Në, në tesha thot çdo vend, ku do të ndjekë të shkruajë këtë fjalë? Kthehet te shtëpia dhe merr kishku na për murna, na për tepike, në tesha çi veshën, tesha të gruas çi vet, mjetët ku punon çdo vend të shkruan. Mendo para se të veprosh. Para se të marrësh ndaj punë të bash. Nuk shkon disa ditë pasi që e kthej dhe shkon disa muaj Ministri Mbrojtjes, shefi i këtë ushtriz, do në mi bo atëntat mbretit guvernatorit. Do me rdzu me vrojt edhe me amor postin. Qëtë këti, guvernatorit. Dhe bjen dakart me berberin e mbretit. E mbashtronë, si jo i kanë ato aftësi që shme të mbashtrua, pa kanë më njëra aftësi, si sa herë. Dhe e mbashtronë kristoria, do thot berberin e mbretit, do thot t'i ke me vrojt mbretin, Tona pelet që ka premtu ati, dhe puna sosët. U krije, botë hazër berberi ditën kër e ka me shku edhe me, e sos punën e mbretit. Dhe nisat, po të këshku e, kër mbrin të dera e mbretit, kër ishen himit e pallatit, me nda para së të veprojsh. Ku ku beloja gjimë gjatë? Ku e ditit tash mbreti? Të derë për lezon. Hinë mrenda, dhe ku hinë atë murnat, këthe krendjath, mendo, kujto, kujta, para së të veprojsh. Këthet nejna, me nda, para së të veprojsh. He e cënë e thotë kol të uli kryen se problem, shtë shëtë se dyshimet, a i ka thonë besan, a dhe kur të pik, tu hec për ishedot, mendo, paras thot, i shetot, mendo, nda, para së të Thot, Thotë shpetë i hapat ma shpetë, në mrijet e dhoma ku e ruan në Kur hien të e dhoma, ratohet, ta mën sa dretohet, a i tjenë murë, thotë, para së të edhe zë pak i jenë friga. Thotë mirë, nëse nuk e prej me një herë, më rjetin të e rrujtë, të nga që ka ndodhë mu, mu më ka me më varë, problemi të unë i prafë. Kresoria pretë kja më pak i friksumë, hinë mbreti, dretu o tullë në karike për me rujtë, mbreti këtu kesh, tu dretu, sepse dhe dretu e dhe bëjtë heshëm, a? A i kje pretë, thika. A dhe jabe shërbetori së ndëkin ku, i ka pas mjetët që me rujtë mbreti. Kita më më të qelë e ka shkrujtë me ndoa para së të veprojsh, të marë briskin. A dhe, kur e merë briskin dhe e linë atë ujnë me sapun që t'a zbutje, zë i dridhen dhurt. Kur i dridhen dhurt, mbret i vërejnë di shka. E shikon, dhe e përcijet, shka në të ndoa me këtë kur shu si kam që u këtë berber, shka në punë e këti. Dhe e zbutën sapunin me ujnë, dhe e ka briskin. Tamam, dretohet që i kam mbreti që të martaruj, kur e sheve ati nal, mendo para se të veprojsh, edhe ullët di gujza dhe ja fillon me qajtë. Sot mbreti, mor që ka ki e, që ka djetë? Sot e, që ka mdjetë? Ti me ditë që ka ka me djetë? Kjo është ti, unë e di, po ti se di. Sot që ka ki? Sot këna ronë Dakar, Ministri i Mbrojqës, më ka pagujtë, më ka drethu, me të prejti sot une. Po që kjo fjalla, ka shasti se në dukët mu më vesh, pa më thotë, e, e ti shkete po, kjo fjallë si me konë për mu. Thotë, kjo është problemi, i urdhran njëzit më të afer, e kapen e të ministrin, e mrojtjes atë kryesorin e kretu shtris, ja dretojnë e bojnë kryen, ja dretojnë atë incongë, ka këptan, këta ja falen se ki i tregon, e dhe thotë, ahë, mor plak sa i me pas ke paske konë, shkon me një në pazar, gërkon plakin, një gërkon dyqonin, afrot ati, për i vetë kushit, thotë, ahë, plak i ka vdek dhe shkojnë, do të thotë urtësia është çështje e madhe vëllezër të ndershëm. Për këtë çdo thirrës, çdo davetxhi duhet ta ketë parasysh që të ketë urtësi në davetin e vet, nëse don ti që njerëzit të afrohen afër teje që ta kapin dinin Subh ta Allah subhana wa ta'ala Allahu, Allahu, Allahu Allahu, Allahu